Në këtë rrugë të gjatë ku hapat nuk mbarojnë, kam kuptuar se lotët shpesh herë na mashtrojnë. Nuk kthehem pas të numëroj çfarë kam dhënë. Asnjë fjalë të rëndë s'kam ndërmend ta thënë. Nuk kërkoj asgjë nga kjo botë e vështirë, se çdo gjë që bëra, bëra me dëshirë, pa pritur shpërblim, pa pritur asnjë ftesë. E lashë shpirtin tim mbi çdo fletë e çdo besë. Askush nuk më ka borxh asgjë në këtë jetë. E bëra me gjithë zemër këtë rrugë të vërtetë. Është gabim e di, por sa bukur tingëllon kur buzëqeshjen time tjetrit ja dhuron, duke hekur nga vetja pa asnjë pendim. Kjo është pasuria, kjo është drita në shpirtin tim. Ndonjëherë vetëm vetëm në errësirë të plot, duke fshirë nga faqja një pikë të nxehtë lot. Njerëzit habiten si mundem të fal akoma, kur bota na i thyen të gjitha këto aroma. Por unë nuk di ndryshe, unë nuk di të kursej. Çfarë kam brenda vetes te ju do ta gjej. Nuk ka rëndësi nëse mbetëm duar bosh, e rëndësishme është që zemrën ta kesh plot. Askush nuk më ka borxh, askush nuk më ka borxh asgjë në këtë jetë. E bëra me gjithë zemër këtë rrugë të vërtetë. Është gabim e di, por sa bukur tingëllon kur buzëqeshjen time tjetrit ja dhuron, duke hekur nga vetja pa asnjë pendim. Kjo është pasuria, kjo është drita në shpirtin tim. Ndoshta jam i çmendur që kaq shumë besoj, që çdo dhimbje të huaj unë brenda e jetoj. Por ka një bukuri në këtë sakrificë të rrallë, kur sheh shkëlqimin te sytë e një tjetri përballë. Nuk dua llogari, nuk dua asnjë kthim, vetëm paqen e ëmbël në fund të këtij rrugëtim. Kam dhënë gjithçka kisha e s'jam i pishmënuar, me duart e hapura jam duke jetuar. Askush nuk më ka borxh asgjë në këtë jetë. E bëra me gjithë zemër këtë rrugë të vërtetë. Është gabim e di, por sa bukur tingëllon kur buzëqeshjen time tjetrit ja dhuron, duke hekur nga vetja pa asnjë pendim. Kjo është pasuria, kjo është drita në shpirtin tim. Me gjithë zemër çdo sekond, çdo orë, pa kërkuar asgjë në këtë botë me borë, vetëm një buzëqeshje, vetëm një shpresë. Kështu do të jem derisa të vdes.